Hajde ta bojna një home tour. Se kur të është dhoma llug, thjesht nuk rehatosh. Ta kuptojmë, këtë tavolinë nuk o t'i pëlqy askujna. Te dera e radhës, ku e kena dhomën e fjetjes. But anyways, ta parë më që nuk ekzistojnë bojlerë. Joknët edhe mo, kaka. Numër një t'ja u spjegoj unë në fill, pse që të nuk ka derë. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se veni në kanalin tim të YouTube-it, mirë se veni edhe me një video të une. Ciao! Opa! Finally, si pas mesazheve të juaj, demet e juaj, e di që me nëse keni prit këtë video, kështu që hajde ta bojna një home tour. Edhe vetëm muj me cek që ky komenti qëto ja ka qellu se ku jam. Vetëm pak të rikthejna te banesa e vjetër, pse tek qysh për shka e kina ndru. Fillimisht, edhe numër një është, ka e kanë po krejt, është që banesa u kon e vogël. Vetëm sen, po du me thonë, e vogël ama ashtu dhomën e fjetjes e ka pas madhe, dhe ku kena nejt u kon e madhe, banje u kon e vogël. Dhe numër një arsye është e vogël. Numër dy, shka unë e ekstrem shumë e lypi në çdo banesë, ama për fat të keq nuk e ka pas kjo, është drita e Zotit. Ju s'kam shka me thonë para mendoni se e keni pa dhe vetë në për video se kur xhirojsha, mos e bën Zot jashtë me kon kuha e keqe. Unë u doshna në mëngjes filmi dhe dritat, sepse u kon të ekstrem, ekstrem, ekstrem banes e tërshme. Nuk ka hi kërka drita e Zotit, dritore pa ka pas, edhe u kon si mrapa e ka pas dyqysh drit, mrapa i ka pas dritore, do më thonë, rendi u kon katastrofë, ta folim i realitetin. Edhe numër 3 u kon, edhe kjo është kam pengon mu ekstrem shumë, është që ka pas shumë ngjyra. Këdi sa ju duket juve me rëndësi ngjyrat, ama të unë shumë. E di që dikush kush e ka shtëpinë ashtu krejt nude edhe thot që të ndaj ngjyrë, carit, gjelbër. Unë jo që ku marr iri, po seriozisht për mu jeta e ngjyra e jetës është ngjyra nude, ngjyra e bardhë. Unë e kismet nesër ma nesër kur të bëhet kismet, si që thash, me blej në banesë apo me marrë në shtëpi. Unë shtëpinë tem, banesën tem kam e bë me ngjyra të bardha dhe nude. Sa ma shumë dritare, s'ka lidhje që kam i lo. Vetëm dyqysh edhe ta dyqysh edhe disponimi po të ndriqet kur ka dritë Zotit. Nuk e di, ne kush nuk ka qef amune në mëngjes si quna kret rolletnët i ngrej se du me i drita e Zotit, du me pa dritë, nuk e di. Thjesht jam qasi tipi. Sa ashtu kështu nuk jam ndaj far tipi i mëngjesit, kështu që edhe kur s'ka pas dritë, diqysh krejt dita më shkoj ki katastrofë. Ashtu i ditë Albani më tha diçka shumë, po je ma në disponim se në atë banesën tjetër. Haj, si thësha, veni mua aty më ka hangër, diqysh nuk është që më ka pëlqy mas shumë të në botë, i vetëmi sen që kom pranu në qatë banesë u kon me ik prej Romve dini edhe vet, edhe u kon, qysh me thonë, e ri, e ri e pastër, çka e keni po edhe vet nuk kam aty se çka me thonë ma shumë. E tash, ku e kom ndru unë banesën? Unë në fakt jam me një abor. Ajo shtëpia e vogël, nuk e di a ju kujtohet vitin e kaluar kur e kom bo home tour të banesës të asajna. E keni pa që përpara u ka një shtëpi, që aty ku jam kanë unë u ka një kotshe. Hi! U ka një kotshe, e kënena ku jam une, u ka një kotshe edhe një shtëpi e bardhë që u kanë aty dy kotshe. E, une jam në qatë shtëpinë e bardhë në katin e dytë. Une në fakt, kur e kom thirrë këtë njerëz se e njohëm ashtu jetojnë afër e të jetë, dhe më thonë ku i shijena, une e kom thirrë. Unë në fakt e kom thirrë atë njerin për me vetë për këtë banesën poshtë, dhe më thonë jo dytën, se për dytën e kom ditë që është zonë, edhe u kon ashtu një kujshike këto, ama ajo. Konë këtë banesë vetëm deri sa i ka marrë letrat e Gjermanisë edhe ka shku. Edhe finally për na fok teme, ajo i ka marrë letrat e Gjermanisë edhe në momentin e parë kur e ka kuptu kjo shefica, që me thonë, gazdarica e kësaj banese, që kjo ka me shku, më ka thirë, a je të dosh se di që ma ki përmend këtë banesë që ka ma shumë hapësirë. Unë i kom thonë automatikisht po, vetëm që u doth pak si keq më ka ra, u doth me janë shumë banesën fill, po unë nuk jam konë këto, edhe më theke se të qysh një qëre mu po më shkon ashtu janë shojnë e kujt tjetër që të banesë, në fakt nuk e ka në shu hala kërkujna, edhe po nejse, hajt vetëm sa me më qitë mu të lashe, ama kështu, vetëm që ata pak më ka zonë si të pagatshme se kështu është ekstrem, ekstrem, ekstrem insan njeri, do më thonë ma të mirë nuk e di a ekziston njeri në botë. Si kjo, si literalisht familja vetë. E dini që unë ja kom lyp banesën e kalun, ja kom pastru, ja kom rregullu, ja kom kthy gjanat ku janë konë në vend vetin krejta. E tash, na shkojmë në këtë home tour, e di që me nëzi keni prit, edhe unë me nëzi kom prit me ja u bo, po diqysh nuk u bo ke kur qysh se kisha qef të gjitha gjanat me i qitë në vend, prap nuk janë, po nejse, nuk mujta mo ma shumë me prit. By the way, e keni po, si pas Instagrame që unë kur e kum qitë algën jashtë, e keni po që kjo banesë nalt e ka balkonin. Edhe na seriozisht e kena balkonin, edhe kjo banesë i ka dy dhoma të fjetjes, kuzhinën veç, dhomën ku rrina veç, edhe banjën pak ma të madhe. E di edhe si pas këti komentit këto, absolutisht, do më thonë, jam me ty, që ashtu është, harxhime ma të mëdhaja e të jë, ama që për zotit të qysh çdo kush në kohën e sodit shkon të përparu e jo të me të mrapa, edhe që ashtu edhe na, do më thonë kanë ardhë normal kushtet mundësijet ma ndryshe ma të mira, edhe pse literalisht mos me mujt me pagu, edhe na shti nëse ndodh ndaj bib apo diçka po mendoj, nuk kena plana mo thjesht jemi të përgatitun. Besoj që ja u dhash spjegimet e mia pse tek qysh, kështu që mundemi tash me kalu në home tour. Okej, dhe nga jashtë kjo u konë shtëpia ku kena banu na. Unë jam në katin e dytë, e dini veç të gjitha mos e këqyrni aburrin se mu ka bo pa fshi. Par dje, kom fshi, ama dje kaq shumë ka fry era që krejt më ka bo llug. Kështu që nejse nuk jena të aburri, po him të shtëpia. Pak e shumë disa foto edhe i keni pa në shti në Instagram, sa i përket kësaj shtëpie edhe disa qoshe që i kom ba foto. Do më thonë, këtu është koridori, shka kena në koridor. Këta për shka jam gëzu mas shumti u kanë për mi vjerë joknët edhe mo, kaka, ta shkujnë papa, vetëm pak. Papa? Papa. Edhe këtu me i rënit këpucat. Gjithashtu e kom porosit në temu ata për me i ngjit çilsat, se seriozisht nuk po kena ku me i lon. Edhe by the way, që të dyja kur qysh nuk më pëlqejnë, Nashti e porositja dallapin për me i mshel krejt, po shkret e porositi kur se kena shumë këpuca, kështu që nuk di se shka me thonë edhe shka me bo në fakt. Këto i kena dy pajisjet për me pastru, këto zakonisht e kanë vendin që to në fakt. Jam të mendu me ja ndru vendin, shkaku që Dysoni duhet mu mush, edhe nuk e di, tash shka me bo, ku me bo, nëse ju e keni na ide, let me know. Edhe kjo, dhe më thonë, no comment, no comment, dhe më thonë ma e mira, nuk e di ako. Tani tjetrën e kena të pijen të shkurt, amo dy qysh tamën se nuk hina me këpuca mrena, vetëm ishtina këpucat mrena ashtu për jashtit, normal. Amo apet sa apet që të përjet si pak hapësirë kur vjen ai mysafir që se din apo diçka me mujt apo dini mos me qitë kamën në tepe. Tani këtu e kena një pasqyre që nuk është kjo, jo një qëtu u kon, edhe unë e kom vendosë që ta qëto. Tash, nuk e di, nuk ko të më pëlqy gjatë qëto, thjesht nuk mujta me ja gjetë vendin ma të mirë, kështu që një për një herë le të jetë aty edhe konten e bërllokit. Amo, një herë të rikthehemi te dera e parë. Dera e parë është banjo. Tada! Krejt këto dekorime që ka i kom blerë shtesë, besoj që i keni po. Dhe më thonë, këtu e kena dritaren. Seriozisht ma të madhe, e dini edhe vetë. Këtu i kam gjanat e vjerne. Bojleri, peshqirat edhe maqina. Ko menu në fillim që është maqina për edhe me i terë teshat, po në fakt nuk ish. Edhe kena këtë pjesën këtë ku i moj krejta gjanat për banjo. Kështë sa holla që ka i këmë ble, veç i kini po nejse. E tash, unë e këta kisha mujt me shtin kështu anash, me afru maqinën kënejna, ose anëjna, së më rëndësi. Ama thjesht po tutna, shka nëse mada maqina ishte ekstrem e mirë, edhe nuk po neki, nuk po livret ki, dhe më thonë tanat mirat, ama shka nëse pak livret edhe mundet me ma thyj xhamin. Ata nuk e du, kështu që nuk e kom prek hiq qështu e kom lanë. I vetmi sen shka po ma prish është bojleri, se për shembull unë e kisha ble maqinën për me i terë teshat, edhe vetëm e kisha nuk për mi, apo kuptoni. Po tash unë ja u kallzoj vizionin tem se qysh e kisha bë unë, po mendoj, askush nuk më ka pyet, ama po du me u kallzu qysh kisha pas qef une, edhe qysh më kish konvenu për shembull mu. Tani e kena këtu tush kabinën, që kam i thonë vetëm me një gjam, edhe ekstrem, ekstrem pozitën e keqe. Se do më thonë, pa që ta, pa këtë lastik është ka do që mi thonë, dhe qysh nuk mund është më la, mund është më vjen ujë deri këto, do më thonë krejt banjë bëhet qoll. Në fakt, edhe ky lastik që e kom ble që e keni pa në hull, është pak si i shkurt, po nuk po më me gjetë kërkon që qështo dukshëm e gjatë. Thjesht po janë 1 metër e 60, e aja po më duket pak se më duket që kja më sa 2 metra e gjatë. Edhe këta, nuk e di shka me ble, ku me i nu këta shampuna, me lanë që shton, nuk jam të ditë se çka me bo, ama definitivisht nuk po më pëlqen në këtë mënyrë me lanë. Tani këto e kena my favorite part, sepse këto janë krejt produktet e mia që unë i përdori zakonisht. Dhe më thonë, që to i përdori çdo ditë. Këto i kam të qysh stok, janë gjanat kremat pa i qel, pa i përdor hala hiq. Pëlqen që ka hapësirë shumë edhe pasqyrën e madhe. Tani, këto dekorime i keni po, nuk e di na foka jeme, nuk e di, nuk ja kom nu mendën, seriozisht, ama këto e kanë materialin e njëjtë si ky brushi për WC shule. Do më thonë, rastisht këta e kom po. Qëto dyja e kom di, qëto trija, po du me thonë që janë të njëjta. Ama kur kom marrë në shtëpi, kur e kom pa që është edhe ajo, dy qysh më befasu pozitivisht. Tani këto i kena krejt gjanat e Albanit, për me rru, për deodoranta, parfima, pedini veç të gjitha. Tani këto gjithashtu janë gjanat për flok, edhe stoka që me thonë, shtok, se ka do gjana që sa po i kam blej si për këtu, si për shembull këtu, ama nuk kam ku me i lanë tjetër, kështu që i kam lanë këto. Edhe të pi i cili u kombinu ekstrem, ekstrem shumë, edhe të qysh krejt banjën e ka hop, se u kona i ziu edhe të qysh nuk është që më ka pëlqy më shumë të në botë. Edhe këto dekorimet i lash është thjesht, janë kanë pak më ndryshe, po sot i ndrova se po më shkojnë qëto ngjyra. Edhe po, ma merr mendjen që kontën për bërllog e ndroj e ble një tjetër se nuk po më shkon ngjyrë hiri të qysh është i njut pak ma mirë. Edhe këto është korpa. E tash ngojeni vizionin tem. Tash, sa ka logjik nuk e di, ama si që thash, qysh po më konvenon mu, po jo kallzoj juve. Ata që e kisha bo une, këtë gjam e kisha lanë në këtë anë. Tani, maqina si shkon hiq këto, bojlerin nuk e di tash seriozisht qysh funksionon këto gjanat me ujë, me struj, a bën aty, a bën, ama vetëm kështu si me dëshirë, se dikush që nuk kuptohet në ato gjana, vetëm kështu si design, po du me jo kallzu me jo shpjegu se qysh më kish konvenu mua dhe i shkon ma bukur. Në më thonë, xhami i shkon këton, okej, këto mos tjetë xham. Tani, vetë sholja me konë qëto, edhe kjo nuk e di bojleri a kish pengu, ama definitivisht e kisha lanë që aty, po tash po mendoj, kur kish rojt, ne, nuk jam e sigurt, me sigur i kish pengu, po anyways, ta parë më domë që nuk ekziston bojleri. E kisha lanë qëto vetë se shole, edhe në qoftë se, kur të la dikush, bjen ujë kënena, logjikisht është që ti lash vetë edhe nuk është vetë se shole kërkush. A ka logjik? Po, ka, bilin trunin tem. Edhe që lagat dhe si shulja të qysh hajt vetëm edhe shka lot ma mirë, edhe pllakat shumë thjesht tani mundesh me i pastru. A po kuptoni? Tani, këtu. Për deri sa, këta e kisha lënë këto, definitivisht, për deri sa këto, ku më vetë se shulja, e kisha qitë maqinën, plus për mi maqinën për mi tjerë teshat, edhe të njëjtën ku e kam mrapa kokën për teshat, kështu që, nuk e di, çka po mendoni jo për qëtë ide. Që është ma shumë logjik se që ky xham krejt pamje nuk ka prish edhe krejt. Dhe që një nuk është my favorite part, po tash shka me bo. Amo, plusi madh është që ish 100 herë ma kollaj mi loj qështu pllakët, se tu shkabinën që shukëm pas atje. Atje unë e di banjën e lojsha ka duar. Edhe e dini une kur do ki me shku në banjë, sidomos me Alkën, unë e dojsha me dal prej likurës, sepse banjo e vogël ruju që aty, ule krye që aty, Alkën nuk e nxikim, unë e zër hisha, e dini edhe vetë sa e vogël kon. Kështu që për këta jam ma falenderuse se për atë tjetër, më konë ma e bukur, më thonë, ama dyqysh ma e madhe. Okej, dhe më thonë këto ke banjo, se Alka është në se shule. Tani, shkojmë të dera e radhës, ku e kena dhomën e fjetjes. Pak a shumë nështë e keni po në video dhomën e fjetjes se qysh duket, edhe kur ta shihni qështu me të parën, e dini që po duket kogja si banesa e kaluar. Qashtu, tash 0.5 peqet dhomën pak ma të madhe, ama nuk është e madhe sa u kona ajo tjetra. Tani, shta kena këto? E kena fotën se qëto, që ky vend besoj që kam ndru. Fotën e kena këto se kam e mit shpraz që ky vendi, edhe tani nuk dita se ku me lanë këtë tavolinën e lash qëto. Nuk ka kur far logjike, pa hajtë sa mos me kanë shpraz. Shyqyr, në këtë banesë i kena këto të nune, nuk kena pas nevoj me nu. Një për një herë ka mira le tjetë që ashton, sepse e kum përësit atë nuk e di çka i thuhet, për me majt kamerën në krevat me ngjit edhe mos me pengu qështu se shumë keq po duket. Edhe po më pëlqen që është ngjyrët e kafta, nude, zeza. Pëlqeni që është dallapi pak i zi, unë e kom kombinu me këtë tepin e zi cili u kon në korridor atje edhe qëto, po rren ma pastër se këto vetëm një gjë me bojna edhe kur gjë tjetër. Kënena nuk kom pas tepi të zi, ama e kom marrë qëta të kuzhinës, Albani kur qohet natën mos me pas ftoft, edhe diqysh ma mirë. Nuk është që po kombinohet mas shumë të në botë, ama kur të hinë prej atyshit, nuk duket, të piju kështu që mirë jena. E tash, gjamat janë ka gjama të zi, nuk janë ashtu natural, se qërë kur ta qenë derën, gjamin, do më thonë, ka dallim. Edhe, diçka shka mua kam pengon ekstrem shumë këtë banesën është që nuk ka roletna. Une me Algën i na mësu me flet në terë, në të më thonë terë, që kur që është natën mos me pa kur gjë hiq. Që është i na mësu? E tash pe kena kogja zor më mësu në dritë me flet. Edhe nuk e di, janë që të roletna ama janë të bardha kur del sa bëhet qysh, apet sa apet po hin drita. I kom parasit do roletna me thonë që është nga Temu, tash çfarë na vin iden se kam, ama e di që janë të zeza, që ata e di 100%. Nëse dalin të mira, e marrë gjithë qysh në shtjellë për dhomën tjetër, po nuk e di. Ose në dhomën e vogël, nuk e di, nuk jam e sigurt. Kqyremi, ama njerë t'jo kallzoj në dallap renin. Okej, në dallap e kena këto çantat e mia, torbat, a qysh do. Kompletat, setrat edhe jaknet. Edhe poshtë i kam këpucat cilët janë të mshelne, që nuk i përdori çdo ditë, do më thonë çizme me shtiklla e pedini veç. Qëto e kam lanë që të fshis për momentin, nuk jam të ditë se ku me vendos, a me a dhënë anës apo shka. Po anyways, njëherë për njëherë le t'jetë qatë. Tani, i kena qëto krejt çantat e Algës. Dyqysh, kur e kom pa që është vend, qëto hajt vetëm i qita se e di që nuk duken, edhe në që dhomë faktikisht vetëm na jena, kështu që e di që nuk është big problem. Tani, vazhdojmë. Se me ka rendin ma të mirë se dallapi tjetër. Këto janë krejt raftet, me thonë që ashtu, ku krejt që to janë teshat e mija deri qëto. Kënej poshtë janë për shpe dhe një kofer kur të shkoj nanës me ja bë thojt e marrë këtë koferin i shti gjanat edhe një për një herë mirë janë teshat në rend. Vetëm kjo pasqyra është, nuk janë dy, nuk janë krejt komplet pasqyre si në dallopin e kalu. Edhe në fund teshat e Albanushit, Nothing special, krejti ka në vijë. E tash, pse thash unë e për që që është qysh ka mundru krejt komplet? Edhe në i dit, deri sa të rritet Alga, se dhomën e vetë e ka, ma merë menja që ka pak kam ja nis me mësu me flet në dhomë të vetë. Alga i ka 2 vjetë e gjysë, do më thonë e ka kohën seriozisht me flet vetë. Edhe tani gjanat e mia, tavolinën, komodat e këto tjerat, kam i qitë këto në dhomë, e krevatin kam ja qu në dhomë të vogël. Pa, e di që tash për momentin nuk ka kur far logjike, ama kur të kalojmë të dhoma, ja u kallëzoj se për shka kam fjalën. Ok, do më thonë, prej kësaj dhome, kalojmë te kuzhina. Peshini, e dini sa e kom urrejtat kuzhinën tjetër, se është ngjyra mat, nuk po më kon, po mendoj. Ngjyra mat edhe ekstrem zor është me majt. Vetëm mundeni vetme, po që kuzhina është kogja ma e madhe, ekstrem, ekstrem, ekstrem shumë po më pëlqen që kjo dritare, që tonë se kur të zi, kur të përgatitje, unë vetëm e qelir dritare edhe nuk kam nevoj mu tu që i henira krejt shtëpisë se ekstrem shumë për e ngre, se dyqysh i bjen anesi fryma, qysh me jo spjegu, nashti po më kuptoni. Enti kam pala, never mind, tash mas videos kam e përgatit apet bo, kështu që i lash ashtu. Vetëm ndoshta me u kallëzu se sa hapësirë ka gotat, ente algës që të do gjona pa lidhje, e tanjerët, edhe plus mrapa ka vend, të nxjerrët fërterët. Tani, krejt zanat për kafe, për çaj, kese, apet kese, do më thonë pa lidhje, nuk jam të ditë halore endën se qysh me apo mas mirë të në botë. Këto janë krejt gjanat për ushqim, që kjo pjesë nalt janë aparatat. Këto frizi mos ta hapi tash. Lugt, do ekstra gjana për kuzhinë, edhe që si sene për algushin, edhe këto është janë gjanat për me pasru, plus ka hapësirë mrapa. Këto i kam gjanat për shishe, nuk po e hapi shkret. Amo, e kom qitë këtë tepi, edhe po shihet që është tepia normal ma e madhe. Unë këto e kom thy për mos më vrit. Ama po më pëlqen që është e njëjta ngjyra dhe nuk po kam nevojë këto pllakat me i la, vetëm me fshi tepin, edhe që kjo tepi ka më nej deri sa nuk ta gjojnë është na jam tjetër, na jam pak ma taman me i ra, ama apet sa apet të qysh ngjyrat ekstrem shumë po kombinohen. Ashtu kështu e dini që unë nuk përgatiti ushqim në shpe edhe kur të përgatiti diqysh është diçka shpejt e shpejt, kështu që për mu kuzhina, ajo atje u kon, më shkoj ke nerva se ekstrem e vogël edhe mat, normal, ama diqysh aj tapet tapet, kjo po është duplo, duplo ma e madhe, ma mermenja, edhe po nina diqysh ma rahat kur pe di se ku kam me i shti senet edhe kur po ka hapësirë me nërmjet senve, nëse po më kuptoni. E tash, prej kuzhinës, kalojmë të dhoma e nejës. Numër 1, t'ja u spjegoj unë në fill, pse që të nuk ka dirë. Ekstrem, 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 po më shkon nerva, se Albani flen gjatë ditës, qërë për shaka bo. Gjatë ditës, edhe na faktikisht nuk mundem me nejt. Mundem me nejt, ama unë me nejt algës gati me shujt ose mos me bë bërtim ose zhurëm, apo kuptoni. Klima është aty, okej, në rregull, ama pse derë nuk ka? Edhe një sen, pse është klima në korridor? Okej, na është ti, me pas kanë në dhomë, se në banesën e kalun e kom pas qështo, ekstrem shumë më dyqysh e kom shel derë, nuk ka një dritë as kur gjë. Do më thonë, unë me algën tash për momentin një natë flet në dritë, se këto hin drita, a ne hin drita, do më thonë, na në 6:30 jena qutë. Nuk e di kur del dielli, ama në 6:30 jena qutë. Është edhe një klimë pas kanë shkon ma mirë, po haj, tash nejse. Ma merr mendja që klima, kjo klima këto për me mujt me nxi edhe këtë dhomën. Po nejse, një herë të kalojmë në këtë dhomën ku rrina. Do më thonë, këtë dhomë ma merr mendja që pak a shumë e keni po në Instagram disa foto timta që ja kum postu, që veç dekorimet mi pas ka prej kalga. Po nejse, përsheni që këto jo mënu dyqysh minimum dekorime me lanë, mos me pas rrëmuj se me shka me lujtaga, po prap se prap edhe që të pi prek. Këto e kena një ven, shka i mojna do gjona, nuk e di që me thonë, mix gjona, universal gjona, peglat, baterijat, laptop, tabletat, letrat, kuletat, nuk e di. Edhe këto i kena aletat, më thonë, për të sene të imta. Këto e kom lanë një për njerë ikën e algës, ma merr menja që Për vitin e ri kina me lanë që to bredhin, e karrikat algëdere të rritë tash nuk e di mo, shumë pak aty najtë ulen to, kështu që nuk e di se çka me i thonë. Amo e di se së shpejti ka me hik. Tani dhoma, po mendoj, couch ku na rrin atë në ditën. Peshini që ka formën, modelin e njëjtë si ata poshtë. Na foka jeme është që nuk e kanë ngjyrën e gjelbërt, po e kanë nude. Do më thonë, une me mujt krejt nude rri. Do më thonë, edhe zitat nude i bëj qaq e duket ngjyrë. Ta kuptojmë, këtë tavolin nuk o t'i pëlqy askujna. Amo, unë e menën se ka me ndru këtë tavolin, sepse është e madhe, nuk është e rëndë, nuk për livret edhe nuk ka shpica. Do më thonë, unë e shumë kallaj e kësha blen një tavolin 50 euro me hek këta të madhen. Amo dyqysh po më konvenon bre, nuk e di. Në banesën tjetër e dini që e kena pas atë të voglën rromllak ata prej dhome, edhe dyqysh kur kërka nuk na nxike e që kjo nuk po shko, nuk është ma e mira në botë, po ma e mira se nuk livret edhe nuk është e rëndë me e, që ku du vetë. Tani kjo foto gjithashtu nuk o kam pëlqen, shumica më keni shkrujt prej kajta, nuk e kam iden, përveç emrit, këtu shkruan amo dyqysh nuk po më pëlqen kurqysh, sidomos në ngjyra zezë, kurqysh nuk po më pëlqen, po hajt. Kjo na është i kish shku në dhomën ku flejna. Këto e kena një llambë, dyqysh mos me kanë që nuk është ma e mira në botë, se Alga po ma lep telefonin, nuk është ma e mira në botë, amo dyqysh mos me kanë që to ish duk ekstrem, ekstrem keq. Tani këto e kena balkonin, tara. Amo dyqysh kur nuk rrina qëto nuk e di, na jena njerëz budall. Pa pas balkonin, dyqysh thoj ke Albani u me pas një balkon anë e këni edhe gjithmonë kur të folim për shtëpi për banesë gjithmonë thojmë do të me pas shumë balkona, e në fakt kur nuk rrina në to nuk e di ku e kena logjikën une me burrin tem. Nuk e di sa pe lejon video, amo është ekstrem, ekstrem, ekstrem i madh. S'pe këshyrë ma burrin. E tash, prej kësaj dhome, kalojmë te dhoma mix. Vetëm më me thënë dhoma mix. Sepse, unë e kam shumë plane tjera, shumë plane tjera, kam plane tjera për këtë dhomë, kështu që tash t'ja u spjegoj edhe më merr mendja pak a shumë që më kuptoni. Po hajde, t'ja u spjegoj. Do më thonë, fisht këtu e kena tavolinën edhe komodën teme për më u ly me u ngji. Këtu i kam kricat e mia, do më thonë, aksesorët për flok, për thoj, për thoj, edhe posh nuk e kam. Diçka për kam duket janë. Edhe ishin e këto dekorimeve që ja kum kallëzu në temu në hall që i kom pas ble. Këta kam e bërë reklam, kështu që e lash to për mos me harru. Edhe kjo është për telefon e dini edhe vetë, air brushat, do më thonë nothing special. Tani, që të dhomë nuk e pastrova, po mendoj, nuk i rendita gjanat sepse për 2 minuta po kthehet në këtë gjendje prap, edhe algës këtu ja kom lënë lujnat. Unë në fillim kum dasht me ja lën lujnat anë në dhomë ku rrina dhe Albani më ka thonë, kur ta ki dhomën tjetër, pse pe lejon me ta bo llugë në dhomë ku rrina, do më thonë kur të mundemi me pas ma pastër edhe ma qetë diqysh rren, se kur të është dhoma llugë, thjesht nuk rehatohesh. Edhe unë tani thojsha pale, që ka më në krye. Unë thojsha pale a vjen kjo këto vetën me nejt, me lujt, po vallaj në mësu për 2 javë dhe qysh nuk e ka tash hiq problem. Që të desha kam i hekuros, kështu që never mind, nuk po ta se ku me lane, mos më do plug. Tani këto e kena dallapin e algushit, që ja kom lanë këtë gjanët e përgadit në shkaku i qerdhes. Edhe këto e kena atë komodën e dini, vetëm që tash komoda u bo e jonja jo e vetëm e algës, këto i kam pijamet edhe krejt atë mbrendshme poshtë mos t'i hapi tash. Edhe korpa për teshat e algës, sepse këtu unë e algën e ndroj. E tash, vizioni jem është që alga kur t'ja nis me flit vetën, këta dy, edhe kjo automatikisht shkon në dhomën e fjetjes. Tani, vetëm shka të ma prish, është që kam e ble maqinën për mi tërë teshat. Kam plan me lanë qaty. Edhe tani lujnat pak me ja qitë ma knena, ose kam me lënë që aty, e këta dy dallot milion knena, nuk jam e sigurt ata hala, po gjithqysh ja u bëj një update çka do që bëj, se për ja një muj nashti më duhet pa tjetër me e ble, se veç ja nisë me u ftof koha. Amo harrova me cek që maqinën për me i tërë teshat ka me lanë këto, shkaku që ka derë. Do më thonë më me tërë tesha edhe kur të vjen Albani edhe kur të vjen Alga. Amo ajo ka me ndodh deri sa nuk mësohet Alga hala me flet vetën. Kur të mësohet Alga me flet vetën, kam plan këto me nu, amo me aporosit një dallap maqinës, njëjtë ngjyrat si këto, edhe thjesht më dok që është komplet me ta, nëse e keni parasysh se qysh po kam qef me ju thonë. Qysh po kam qef me jau spjegu në fakt. Edhe tani aty nuk vrehet kaq shumë, edhe tani duhet vetëm ma shumë me u kujdeset kur me në maqinën, pedeni. Edhe po, tani kur të vjen krevati Algës, këto prej dhomës teme, tani këta kam plan, nashti me qitë në këtë që është këto, e këto me alon lojnat e Algës, me ja blen e pasqyret vogël, pedeni se që shkojnë krejt me rend e me fije. Këto i kam Dysonat, kamerat, syzat e të nuk kom pas ku me lan, edhe qysh kur t'i nëshaj rolletnat nuk vrejet ka shumë, kështu që një për një le t'jetë që aty. Ma merr menja që nuk më harru kur gjo, me u spjegu edhe me u kallëzu, edhe ma merr menja që ja kum dhënë disa përgjigje në pyetjet e juja, edhe nashti e keni pak a shumë vizionin tem se qysh janë të paramenu une, edhe kur bon ata janë nuk e di, ama gjithë qysh ju paralajmëroj ose në YouTube, ose në Instagram, ose në TikTok, dikon po. Kështu që njerëz të dashur, kaq ke prej meje, shpresoj që ju ka pëlqyer ky video dhe shpresoj që ju ka pëlqyer banesa eme e re. E pritni tash më shumë vloga prej kësaj banese, sidomos tash kam ku më shumë sepse Alga është në qerdhe. Edhe ja, na shihemi shumë shpejt me një video tjetër. Bye.